Faleminderit zonja drejtuese e seancës, të nderuar qytetarë që na ndiqni, të nderuar kolegë deputet. Sot nuk jemi këtu në një seancë me renditje të zakonshëm dhe të thirrur për të bërë një debat të zakonshëm. Jemi këtu për të adresuar dhe për t'i dhënë zgjidhje një situate në të cilën Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, institucioni që duhet të jetë zemra pulsante e demokracisë, pasi sovrani i ka deleguar përfaqësimin, por rrezikon të kthehet në një institucion formal, pa zë, pa autoritet dhe pa dinjitet. Dhe kjo nuk po vjen si pasojë në një sulmi, faktori apo në një krize të jashtme, por si rezultati drejt për drejt i mënyrës se si po drejtohet ky institucion nga kryetari i tij, zoti Niko Peleshi. Në vetëm 2 seanca, ato të datës 16 dhe 18 shtator, pra vetëm 4 dhe 6 ditë pasi ishte betuar mbi kushtetut dhe ishte votuar në pozicionin numër 2 të shtetit, zoti Peleshi ka konsumuar një sër shkeljesh të rënda, të dokumentuara, të përsëritura dhe të qëllimshme, të cilat nuk kanë patur vetëm qëllim dhe pasojë mbylljen e zërit të opozitës në parlament, por kanë cënuar rënd natyrën e funksionimin dhe autoritetin e këtij të fundit si organi më i lartë në një shtet demokratik, pasi buron drejt për së drejti nga vullneti sovranit. Kjo nismë për shkarkim që ju paraqitet sot për miratim, nuk është aksioni i radhës për një opozit, apo një akt politik i zakonshëm. Kjo është një thirrje për një përpjekje të përbashkët për të ndalur një rrëshqitje të rrezikshme të këtij kuvendi drejt një modeli të një institucioni të heshtur, të nënshtruar, të zbrazët nga përmbajtja dhe nga funksioni i tij përfaqësues. Ne nuk jemi sot këtu për të kërkuar ndëshkimin ndaj një personi të vetëm, por rikthim të standardeve institucionale në një vend demokratik. Ne sot mbi të gjitha kërkojmë që kuvendi të rifitojë rolin e tij si garant i pluralizmit, si hapësirë për debat dhe si institucion që respekton kushtetutën. Me shkresën të cilën ju relatuat, zonja kryetare, 36 deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike kanë paraqitur dhe është përcjell pranë Këshillit Legjislacionit kërkesa me objekt shkarkimin e kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë, zoti Niko Peleshi. Në përmbajtjen e kësaj kërkese, kërkuesit kanë argumentuar gjerësisht të gjitha shkeljet e konsumuara nga kryetari i Kuvendit gjatë seancave plenare, siç e thash të datave 16 dhe 18 shtator, të cilat përbëjnë shkelje të rëndë të kushtetutës dhe rregullores së Kuvendit, të mjaftueshme për fillimin e procedurës së shkarkimit të tij nga pozicioni i kryetarit të Kuvendit, në kuptim të nenit 75.1 të kushtetutës, të nenit 114.4 të rregullores së Kuvendit. Edhe vetë shërbimi juridik i Kuvendit, në momentin që ka referuar këtë kërkesë pranë Këshillit Legjislacionit, shprehet se nga pikpamja e aspektit formal, kërkesa i plotëson ato kriteret e parashikuara në pikën 1 të nenit 114 të rregullores së Kuvendit dhe se kjo kërkesë është firmosur nga 36 deputet. Po pas depozitimit të kësaj kërkese, bazuar dhe në këtë opinion të përgatitur nga shërbimi juridik i Kuvendit, kryetari i Kuvendit ka urdhëruar ngritjen dhe thirrjen e mbledhjes Këshillit Legjislacionit në datën 6/10 me rendin e ditës në radhë të parë konstituimin për herë të parë të Këshillit Legjislacionit për këtë legjislaturë dhe më pas shqyrtimin e kërkesës së 36 deputetëve për shkarkimin e vetë kryetarit të Kuvendit. Këshilli i Legjislacionit ka zhvilluar 2 mbledhje për shqyrtimin e kërkesës 36 deputetëve të Parlamentit të Republikës Shqipërisë, po përfaqësues të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në cilën janë debatuar argumentat dhe shkaqet ligjore të cilat motivonin këtë grup kërkuesish për të kërkuar shkarkimin e kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë. Gjatë këtyre mbledhjeve është bërë një relatim i gjerë dhe mjaft i hollësishëm i kërkesës, jo vetëm nga unë me cilësinë e relatorit dhe përfaqësuesit të kërkuesve, por edhe nga kolegët e palës tjetër. Gjithashtu janë paraqitur qëndrimet e relatorëve lidhur me këtë kërkesë, si dhe kanë shprehur mendimet e tyre në respekt të kushtetutës, të rregullores së Kuvendit dhe të precedentit parlamentar të krijuar në këtë aspekt, gjithë deputetët e tjerë antar të Këshillit Legjislacionit. Në mbledhjen e tretë të zhvilluar në datën 28/10, të 2 relatorët, përkatësisht unë, në cilësinë e relatorëve
në cilësinë e relatorit përfaqësues të deputetëve të pakicës parlamentare dhe deputeti Damian Gjiknuri në cilësinë e relatorit të deputetëve përfaqësues të majorancës, kemi paraqitur raportet përkatëse. Nga ana ime, përsëri në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike është mbajtur qëndrimin se kërkesa e paraqitur i përmbush kushtet formale, procedurale dhe substanciale për shkarkimin nga detyrat të kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë, ndërsa nga ana e relatorit tjetër zoti Gjiknuri është mbajtur qëndrimi se kërkesa megjithëse përmbush kriteret formale o procedurale, nuk përmbush kriterin substancial për shkarkimin nga detyrat të kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë. Për shkak të barazisë shumicë pakicë, Këshilli i paraqet sot seancës plenare 2 raporte lidhur me kërkesën për shkarkimin e kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë zotit Niko Peleshi. Dhe këtu, ju lutem, më lejoni një koment të shkurtër. Ka 2 raporte dhe 2 qëndrime, pasi jo se nuk janë të qartë udhërfyesit kushtetues dhe ligjor në këtë drejtim. Dhe jo se debati i gjithë kolegëve në Këshillin e Legjislacionit nuk nxori në dritë dimensionin e plot të shkeljeve kushtetuese dhe të rregullores nga kryetari i Kuvendit në vetëm 2 seancat e para kur ai kishte marrë këtë detyrë. Por se asnjë paradigmë ligjor nuk mund të kapi dimensionin e plot dhe as thellësinë e paradoksit politik, juridik dhe moral të një drejtuesi institucioni i cili vendos që ta anulojë vetveten. Të dikujt që ka pranuar të marrë rolin e përfaqësuesit dhe që vullnetarisht vendos të heqë dorë nga zëri i tij. E në këtë rast, mbrojtja që mund t'i bëhet është veçse me retorik politike dhe jo me argumenta kushtetues e me precedent parlamentar. Kjo, të nderuar kolegë, shpjegon dhe antagonizmin e 2 qëndrimeve dhe 2 raporteve që relatohen sot këtu përpara jush. Lidhur me seancën plenare të datës 16/9/2025 dhe shkeljet që janë konsumuar në to. Kryetari i Kuvendit Niko Peleshi me urdhrin nr. 1 datë 15/9/2025 ka njoftuar mbledhjen e Kuvendit në seancë plenare në datën 16/9/2025 në orën 10 me rendite miratimin e procesë verbaleve të seancave plenare të datës 12/9/2025, njoftime, zgjedhjen e nënkryetarëve të Kuvendit, projekt vendim për zgjedhjen e sekretariateve të Byros Kuvendit dhe projekt vendimi për përbërjen e Byros Kuvendit. Po ashtu në të njëjtën ditë në të njëjtën orë, kryetari i Kuvendit me urdhrin nr. 2 ka njoftuar mbledhjen e Kuvendit në seancë plenare, po në të njëjtën ditë në orën 17 me rendite projekt vendim për zgjedhjen e kryesive të komisioneve të përhershme të Kuvendit. Në orën 10, ashtu siç ishte përcaktuar dhe në urdhrin e thirrjes mbledhjes, është mbledhur seanca plenare e Kuvendit, gjatë cilës kryetari i Kuvendit ndër tjera ka relatuar se është paraqitur një kërkesë nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla për ndryshimin e rendit ditës, duke përfshirë dhe shqyrtimin e projekt vendimit për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit nr. 166 datë 16/12/2004 për miratimin e rregullores Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Po ashtu, kryetari i Kuvendit ka relatuar dhe një kërkesë paraqitur nga 30 deputet të grupit parlamentar të Partisë Socialiste për shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të projekt vendimit për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit nr. 166 datë 16/12/2004 për miratimin e rregullores Kuvendit të Shqipërisë të ndryshuar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, lidhur me këto 2 kërkesa, i ka parashtruar paraprakisht kryetarit të Kuvendit se thirrja e mbledhjes Kuvendit dhe njoftimi i saj pa kaluar as 24 orë nga zhvillimi i seancës plenare është në kundërshtim me nenin 78.2 të Kushtetutës, ashtu si dhe me nenin 27.1.3 të rregullores Kuvendit. Kjo e fundit parashikon se thirrja e mbledhjes Kuvendit dhe njoftimi i rendit ditës bëhet publik si rregull 7 ditë përpara, por jo më vonë se 2 ditë përpara datës së caktuar për seancë plenare. Në këtë kuptim, duke qenë një mbledhje thirrur në kundërshtim me rregulloren, ajo nuk mund të prodhojë asnjë pasojë. Po ashtu, lidhur me shqyrtimin e projekt vendimit me procedurë të përshpejtuar, opozita ka sjellë në vëmendje se sipas nenit 83.2 të Kushtetutës, ashtu dhe nenit 28.4 të rregullores, shqyrtimi nuk mund të fillojë pa kaluar 1 javë nga data e paraqitjes kërkesës në seancë plenare. Megjithatë, kryetari i Kuvendit ka vijuar me hedhjen e 2 kërkesave në votim dhe me shumicë votash ka vendosur miratimin e tyre. Pas miratimit 2 kërkesave, kryetari i Kuvendit ka njoftuar thirrjen e mbledhjes së Këshillit për Rregulloret, Mandatet dhe Imunitetin për shqyrtimin e projekt vendimit për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit nr. 166 dhe mbledhjen sërish të Kuvendit në orën 12:30 për vijimin e shqyrtimit dhe miratimit të projekt vendimit. Gjatë mbledhjes Këshillit për Rregulloren, 5 anëtar deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike
Kanë parashtruar se këto ndryshime, përveç se bëhen në mënyrë të njëanshme, duke shkelur për herë të dytë traditën e miratimit me konsensus ndërpartijak, shkelin në mënyrë flagrante dispozitat e kushtetutës dhe rregullores kuvendit, të cilat rregullojnë mënyrën e thirrjes dhe njoftimit të mbledhjes kuvendit, ashtu dhe shqyrtimin e projekt vendimeve me procedurë të përshpejtuar jo më herët se 1 javë nga depozitimi. Pas rifillimit të seancës plenare, deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike kanë parashtruar sërish qëndrimin e tyre sa i përket shkeljeve të kushtetutës dhe rregullores kuvendit. Kryetari i kuvendit ka njoftuar se për projekt vendimi për disa ndryshime në rregulloren e kuvendit nuk do të ketë diskutime, çka sërish është kontestuar nga deputetët e opozitës si shkelje e nenit 75.2 e kushtetutës, e lexuar kjo së bashku me nenet 46.1, 48.1 dhe 117 të rregullores kuvendit, pasi i mohohet e drejta e fjalës deputetëve që dëshirojnë të diskutojnë rreth ndryshimeve të propozuara. Edhe ky qëndrim është injoruar nga kryetari i kuvendit, i cili ka vijuar me votimin dhe miratimin e projekt vendimit për disa ndryshime në rregulloren e kuvendit. Lidhur me seancën plenare datës 18/9/2025, në mbështetjet nenit 97 kushtetutës dhe nenit 110 të rregullores kuvendit, me urdhër të kryetarit kuvendit, më datë 18/9/2025 ora 10, gjithashtu është thirrur seanca plenare me rendite për miratimin e programit politik dhe përbërjes së Këshillit Ministrave. Në përputhje me kushtetutën dhe rregulloren e kuvendit, deputetët e opozitës ishin prezent në sallë për të ushtruar detyrën e tyre kushtetuese dhe për të diskutuar mbi programin politik dhe përbërjen e Këshillit Ministrave. Sipas nenit 110 të rregullores kuvendit, programi politik i Këshillit Ministrave dhe përbërja e tij paraqiten në kuvend nga kryeministri. Kryetari i kuvendit i dha fjalën kryeministrit, i cili pas disa minutave diskutim mori rolin e kryetarit të kuvendit, ndërpreu fjalën e tij dhe ja kaloi fjalën ministres virtuale Diella në kundërshtim të hapur me rregulloren e Republikës së Shqipërisë, me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe rregulloren e Parlamentit të Shqipërisë. Ky veprim, që nuk mund të quhet në mënyrë tjetër përveç se veprim prej Karagjozi, dhe që cënoi rëndësinë kushtetuese të seancës plenare të datës 18/9/2025, u kundërshtua nga deputetët e opozitës përmes një veprimi që nuk shkel etikën parlamentare dhe që është formë reagimi që përdoret në të gjithë parlamentet e vendeve demokratike, siç është edhe rasti i seancave të fundit të Parlamentit Evropian, kur eurodeputetët pas refuzimit të kërkesës tyre për 1 minutë heshtje, kanë përplasur duart mbi tavolinat e tyre të punës si një formë demokratike reagimi. Faktin që kryeministrin për fatkeq nuk e mbajnë më nervat dhe që është i lodhur ose nuk do që të përballet me debatin parlamentar, nuk mund të nënkuptoj kurrë që ai të guxojë, të diktoj linjën e sjelljes deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, apo mund të vijë në seancën plenare dhe të sillet siç dëshiron, por në kundërshtim me kushtetutën dhe me rregulloren e këtij parlamenti. Salla e seancës plenare nuk mund të shndrohet nga kryeministri në një teatr kukullash dhe reagimi i opozitës në këtë rast ishte dhe mbetet vetëm në mbrojtje të kushtetutës dhe rregullores kuvendit. Kërcënimi nga ana tjetër i kryeministrit që në nisje të fjalës së tij se deputetët e opozitës duhet të bëjnë apo të sillen siç dëshiron ai, ose ndryshe kryeministri nuk do të lejojë debatin parlamentar, është i papranueshëm dhe cënon në rënd rendin kushtetues të një republike parlamentare. Menjëherë pasi diskutimi i kryeministrit ishte ndërprer jo nga ndërhyrjet e opozitës, por nga një video tallëse e një mesazhi virtual, kryetari i kuvendit, edhe pse fjala i ishte kaluar më parë kryeministrit që duhet të vijonte me paraqitjen e programit politik, i kaloi fjalën kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, i cili pasi gjithashtu kërcënoi deputetët e opozitës me heqjen e drejtës për të diskutuar, në përputhje me nenin 49.1 të rregullores kuvendit, kërkoi 5 minuta ndërprerje të seancës. Kërkesa ishte për çështje të procedurës në zbatim të nenit 49.1, ku parashikohet se për çështje të procedurës fjala jepet menjëherë dhe janë çështje të procedurës gjithashtu kërkesat për ndërprerjen ose shtyrjen e seancës plenare dhe të diskutimeve. Pas fjalës për procedurë të kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, sipas pikës 3 të nenit 49, ku parashikohet shprehimisht se në këto raste, përveç propozuesit që diskuton jo më shumë se 3 minuta, kanë të drejtë të diskutojnë një folës pro dhe një folës kundër, jo më shumë se 2 minuta, secili dhe merret vendim
me votim të hapur nga kuvendi me ngritjen e dorës. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, kërkoi që të diskutonte si folës kundër 2 minuta lidhur me propozimin e bërë. Në kundërshtim me pikën 3 të nenit 49 të rregullores të kuvendit, kryetari i kuvendit nuk ja dha fjalën dhe ndërpreu seancën pa respektuar kërkesat e kësaj dispozite. Dhe në mbyllje të saj u shpreh publikisht se do t'ia jepte fjalën për procedurë menjëherë me rinisjen e seancës. Kërkesa për procedurë gjithashtu ishte regjistruar në sistemin elektronik të Kuvendit të Shqipërisë. Në rinisjen e seancës me një skenar asgjësues për kuvendin dhe të parapërgatitur për të mos lejuar debat parlamentar, në kundërshtim me pikat 1 dhe 3 të nenit 49 të rregullores, në vend që t'i jepte fjalën menjëherë kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ashtu siç edhe rregulloria e detyron, kryetari i kuvendit ja kaloi përsëri fjalën kryeministrit. Për të kundërshtuar këtë mohim të drejtë të fjalës, mohim të së drejtës fjalës, sipas rregullores të deputetëve të opozitës, ende pa e marrë fjalën kryeministri, një pjesë e tyre u ngritën në këmbë për të kërkuar respektimin e rregullores dhe drejtën e fjalës për procedurë që sipas nenit 49.1 e rregullores duhet të jepet menjëherë. Në vend që të jepte opozitës të drejtën e fjalës për procedurë, kryetari i kuvendit përsëri i rikaloi fjalën për procedurë kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, një veprim që bie ndesh me nenin 49 të rregullores, sepse i njëjti person nuk mund të marrë 2 herë rresht fjalën për procedurë. Në shkelje flagrante të nenit 110 të rregullores të kuvendit, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste propozoi që kryeministri të mos bënte paraqitje në kuvend të programit politik dhe të përbërjes së Këshillit të Ministrave, deputetëve të hiqej drejtë e fjalës, e drejta për të bërë pyetje dhe të mos zhvillohej debat për programin politik dhe përbërjen e Këshillit të Ministrave, duke urdhëruar kalimin direkt në votim. Kryetari i kuvendit në kundërshtim me nenin 97 të kushtetutës dhe pika 3 dhe 4 të nenit 110 të rregullores të kuvendit, ku specifikohet se pas paraqitjes së programit politik çdo deputet dhe grup parlamentar ka të drejtë të paraqisë pyetje për kryeministrin. Pas përgjigjeve të pyetjeve, kryetari i kuvendit deklaron hapjen e debatit për programin politik dhe përbërjen e Këshillit të Ministrave. Koha e debatit përcaktohet nga konferenca e kryetarëve në përputhje me nenin 48 të kësaj rregullore. Në përfundim debatit, pas fjalës së kryetarëve të grupeve parlamentare, ka të drejtë të flasë kryeministri jo më shumë se 10 minuta. Votimi nga kuvendi i përbërjes dhe programit politik të Këshillit të Ministrave bëhet sipas nenit 58 të kësaj rregullore. Hapi procesin e votimit dhe hodhi në votim projekt vendimin për miratimin e programit politik dhe të përbërjes së Këshillit të Ministrave. Tani, raporti përfundimtar i Këshillit të Legjislacionit që mban nënshkrimet e deputetëve përfaqësues të opozitës në këtë këshill, vlerëson se shkeljet e pretenduara nuk janë thjesht teknike, por cënojnë drejt për së drejti dispozitat kushtetuese dhe të drejtat themelore të deputetëve. Neni 78.2 e kushtetutës parashikon se mbledhjet e deputetëve që mbahen pa u thirrur sipas rregullores nuk sjellin asnjë pasojë. Në rastin konkret, asnjë nga afatet që parashikohen për këto mbledhje dhe për miratimin e këtyre akteve nuk janë respektuar. Neni 83.2 e kushtetutës dhe neni 28.4 rregullores ndalojnë shqyrtimin e ligjeve dhe të rregullores, e cila barazohet me to me procedurë të përshpejtuar pa kaluar 1 javë nga paraqitja e kërkesës. Neni 110 rregullores kërkon që kryeministri të paraqesë programin politik dhe të lejojë pyetje e debat parlamentar. Asnjë prej këtyre nuk ndodhi. Neni 49 rregullores garanton të drejtën për fjalë për procedurë menjëherë. Kjo mohua për opozitën dhe u abuzua me këtë drejtë nga ana e maxhorancës. Shkeljet e sipërpërmendura nuk mund të justifikohen me procedurë, sepse nuk ka procedurë që mund të përdoret për të mohuar të drejtën e deputetëve të sankcionuar në kushtetut, në ligj dhe në rregullore. Nuk ka rregull që mund të shërbejë si mbulesë për dhunimin e thelbit të parlamentarizmit. Në fakt, pretendimi se procedura u respektua është bërë refreni i mbrojtjes kryetarit të kuvendit, jo vetëm për këto shkelje, por dhe për çdo shkelje tjetër në përditshmërinë e seancave që ai drejton, sa herë që ne deputetët e opozitës i paraqisim këto shqetësime. Por një gjë duhet kemi qartë që të gjithë. Procedura nuk është qëllim në vetvete. Ajo ekziston për të garantuar të drejtën dhe jo për ta mohuar atë. Dhe kur procedura përdoret për të mbyllur gojën, për të shmangur debatin, për të përjashtuar opozitën, ajo nuk është më procedurë, por është një abuzim.
Në seancën e 16 shtatorit, ndryshimet në rregulloren e Kuvendit u futën në rendite me procedurë të përshpejtuar, pa respektuar afatin minimal 7 ditor të parashikuar në nenin 83 të Kushtetutës dhe nenin 28 të rregullores. Mbledhja u thirr pa respektuar afatin minimal të njoftimit prej 2 ditësh, siç kërkohet në nenin 27.1 të rregullores, duke bërë të pavlefshme atë sipas nenit 78 të Kushtetutës. Por më e rëndë se shkelja e afateve ishte mohimi të drejtës së fjalës për deputetët e opozitës. Kryetari i Kuvendit deklaroi se nuk do të kishte diskutim për projekt vendimin duke shkelur nenin 75 të Kushtetutës, nenet 46, 48 dhe 117 të rregullores. Deputetët nuk patën mundësi të paraqesin qëndrimet e tyre, të bëjnë pyetje, të propozojnë amendamente apo të kundërshtojnë përmbajtjen e aktit. Kjo nuk është thjesht një shkelje procedurale. Ky është një mohim i funksionit përfaqësues të opozitës. Në seancën e 18 shtatorit ndodhi ajo që nuk ishte ndodhur kurrë më parë. Kryeministri ndërpreu fjalën e vet për t'ia dhënë një versioni të animuar të asaj që ai e quajti ministre, pa dekret, pa kompetenca, pa asnjë bazë ligjore. Dhe kryetari i Kuvendit ç'bëri nga ana tjetër? Heshti. Jo vetëm heshti, por e lejoi, e mbështeti dhe e legjitimoi këtë trill të kryeministrit. Në kundërshtim me nenin 110 të rregullores, nuk lejua paraqitje e programit nga kryeministri, nuk u lejuan pyetje nga deputetët, nuk u lejua debat parlamentar dhe nuk u lejua fjala për kryetarët e grupeve parlamentare. Kryetari i Kuvendit kaloi direkt në votim duke bërë atë proces juridikisht pavlefshëm. Relatori i maxhorancës zoti Gjiknuri në Këshillin e Legjislacionit u përpoq të relativizojë këto shkelje duke thënë se jo çdo mos respektimi i rregullores pasjell pavlefshmëri absolute. Po kur thot këtë harron të përmend se Gjykata Kushtetuese në vendimin e saj numër 1 datë 16/2/2022, ka theksuar se pavlefshmëria lind kur shkelja pengon ushtrimin e të drejtave themelore të deputetëve. Dhe pikërisht kjo ka ndodhur. Deputetëve të opozitës ju mohua e drejta për të diskutuar, për të kundërshtuar, për të përfaqësuar qytetarët që i kanë mandatuar. Tani shkurtimisht pse duhet shkarkuar kryetari i Kuvendit vetëm pak seanca pasi ka marrë detyrën. Mos mërzisni, ju keni dëgjuar raporte më të gjalla. Ç'ke? Aty do arim të arsye, do kënaqesh Olsi, ç'ke? Do kënaqesh. Ti jap dhe me shkrim ti konspektosh pastaj. Atëre Zoti Peleshi në këtë muaj e gjysëm në këtë funksion nuk ka qenë garant i barazisë parlamentare. Dëgjoj Olsi se të intereson. Nuk ka qenë garant i barazisë parlamentare, ashtu siç duhet të jetë sapo të marrë detyrën sipas nenit 7 të rregullores. Por zgjatimi i vullnetit kryeministrit, ai ka legjitimuar një praktikë të rrezikshme për jashtimin e opozitës nga debati parlamentar. Nga kërkesa për shkarkim dhe nga qëndrimi ynë në Këshillin e Legjislacionit, rezulton se kryetari ka shkelur solemnitetin e seancës ku prezantohet programi qeveritar, ka mohuar të drejtën e opozitës për të përfaqësuar interesin qytetar, ka lejuar që Kuvendi të drejtohet me urdhra verbal nga kryeministri duke humbur pavarësinë institucionale, ka shkelur traditën e konsensusit parlamentar në ndryshimin e rregullores, ka përdosur parlamentarizmin duke kthyer Kuvendin në një teatër kukullash. Kjo nuk është çështje karakteri ose diskrecion në ushtrimin e detyrës, por një çështje standardi. Ne nuk gjykojmë këtu individin, por modelin e drejtimit që ai ka përqafuar dhe ka imponuar në Kuvend. Dhe ky model është i papranueshëm për një republikë parlamentare në mes të Europës. Të nderuar kolegë, kjo kërkesë e bazuar në këto shkelje nuk është thjesht një çështje e drejtimit të një seance. Kjo është çështje e funksionimit të Kuvendit si institucion. Është një çështje e respektit ndaj Kushtetutës. Është një çështje e mbrojtjes së demokracisë. Sjellja e kryetarit Peleshi nuk ka qenë thjesht pasive duke heshtur, përkundrazi, ai ka qenë aktiv në zbehjen e rolit të Kuvendit. Ai ka zgjedhur të jetë zgjatimi i vullnetit kryeministrit dhe kjo nuk ka ndodhur rastësisht, por ka ndodhur sepse ai ka pranuar me dëshirë këtë rol. Nuk ndodh sepse ai nuk e sheh Kuvendin si një institucion të pavarur, por si një vegël të ekzekutivit. Në shumë vende të botës, edhe ato me tendenca autoritare, kryetarët e parlamenteve përpiqen të ruajnë një fasadë pavarësie. Dhe nga ana tjetër është krejt e natyrshme që cilido drejtues dhe institucion të ketë tendencën të rrisë dhe të konsolidojë peshën e institucionit që drejton. Por rasti ynë është unik.
Kryetari i Kuvendit dhe deputetët e majorancës për hir të vërtetës, jo vetëm që nuk kundërshtojnë zhbërjen dhe degradimin e autoritetit të Kuvendit, por e përqafojnë dhe me zell të madh madje. Kjo është arsyeja sepse kjo kërkesë për shkarkim nuk është një akt politik i zakonshëm. Është një përpjekje për të ndalur një rrshqitje të rrezikshme drejt një kuvendi të heshtur, të nënshtruar, të zbrazët nga përmbajtja dhe nga funksioni i tij përfaqësues. Sepse nëse opozita nuk ka drejt të flasë, të kundërshtoj, të debatoj, atëherë nuk kemi më parlament. Kemi një sallë të heshtur ku gjithçka vendoset paraprakisht dhe ku çdo votim kthehet thjesht në formalitet. Tani përpara se ta mbyll, dua t'i drejtohem me një apel personal dhe krejt sinqert kryetarit të Kuvendit. Ik përpara votimit dhe jep dorëheqje. Zgjidh dinjitetin tënd përpara detyrës partisë. Do t'ikësh vërtet pa dinjitet, sepse je ai që ke tentuar të heshtësh opozitën në sallën e sovranit dhe po ashtu të zerosh rolin e parlamentit në demokraci. Do t'ikësh vërtet pa dinjitet, por do të kesh çliruar kuvendin nga drejtimi një kryetari që kur nuk diti ose nuk deshi të ngrihej në lartësinë e detyrës që ajo karrige meriton. Do t'ikësh vërtet pa dinjitet, por të paktën do t'i kthesh drejtimin e kuvendit kryetarit të vet real, atij që sot drejton grupin parlamentar të Partisë Socialiste dhe është ulur pranë teje. Do t'i ikësh vërtet pa dinjitet, por ama do t'u kesh kursyer kolegëve të tu të majorancës poshtërimin e të detyruarit të mbrojnë me votë vetëm 1 muaj e gjysmë pasi të kanë votuar si numrin 2 të shtetit. Sigurisht, unë personalisht nuk kam asnjë iluzion që ju kryetari jeni i lirë ta bëni një gjë të tillë, prandaj në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në emër të qytetarëve që na kanë mandatuar, në emër të respektit për kushtetutën, ligjin, rregulloren dhe të gjitha ato vlera që na bëjnë bashkë këtu në këtë sallë, ju kërkoj të gjithë kolegëve të votojnë pro shkarkimit të zotit Niko Peleshi nga detyra e kryetarit të Kuvendit. Le të tregojmë të gjithë së bashku se ky kuvend nuk është dhe nuk mund të jetë peng i vullnetit një njeriu të vetëm. Le të tregojmë sot këtu të gjithë së bashku se demokracia nuk është një dekor, por një aspirat për të cilën ja vlen që të luftohet me guxim për ditë. Ju falenderit. Fjalën për prezantimin e raportit shumicës parlamentare e merr zoti Damian Gjiknuri.